Ndonëse flakët janë shuar thuajse totalisht, djegja në fushën e mbetjeve në Fier vazhdon të ndodhë, e kjo si pasojë e shtresave të dendura të pleherave, lartësia të cilave ka arritur në disa metër. Teksa një duzin mjetesh, ndonëse me ritme të ngadalta, po punojnë për të hedhur dhe në këtë fushë, e cila u përfshin nga flakët 5 ditë më parë, gaz metani që vjen nga djegja e plastikës, vijon të përhapet mbi qytet. 6 hektarë sipërfaqe është krumbuar në vend grumbullimin e mbetjeve në Fier, aty ku në ditën e 5 ka hyrë dhe situata problematike sa i përket menaxhimit të zjarreve në këtë territor. Zjarfikësit lajmërojnë se shumicën e vatrave të zjarrit i kanë ezauruar duke i mbuluar këto të fundit me dhe, ndërkohë që aktualisht ende vijojnë të mbeten aktive disa vatra të tjera. Edhe pse ka hyrë në ditën e 5, duket se puna e ngadalë dhe ka zvaritur të gjithë procesin, ndërsa reja e tymit edhe zjarrit vijon të qëndrojë ende mbi Fier. Banorët vijojnë të vojnë tymin e dendur dhe gazrat e çliruar që blokojnë frymarrjen dhe ndosin atmosferën, ndërsa zjarri që shkaktoi ndotjen nuk ka ende një përgjegjës. Kryetari i bashkisë Fier Armando Subashi tha më herët se kjo gjendje do të marrë fund shumë shpejt, ndërsa opozita akuzon për krim mjedisor kundër qytetarëve.